Tani është koha për mendimet e qytetarëve. E këtë javë, Lea i ka realizuar Vox Popat për me zarfave me fotografit e qifteve të showbizit. Si janë përgjigjur ata, ndjekim bashkë në vazhdim. Përshëndetje, jemi këtu në sheshin e Prishtinës dhe me vete kam disa zarfa ku se cili prej tyre përmbahen disa fotografi të qifteve të Estradës sonë. Se këtë do të zgjedhin qytetarët, do të shohim tani. Këtu kam disa zarfa ku se cili prej tyre përmbahen disa fotografi të qifteve tona të Estradës. A mundesh me zgjedh njërin edhe me na tregu se kë zgjedh ose cili është në preferencat e tua? Ti përzim që shtu pak? Po, vetëm një zarf. Me hop. Edhe me na tregu se kush është. Nuk po e nje, a t'ja tregujme dhe kamerës? Është DJ PM edhe Sara. Nëse e keni pa Big Brother, i njene. Janë këtu edhe disa tjerë, a t'i hopim. Ta po. Kush janë? Bora me Donoli. A të pëlqejnë? Po, Bora më shumë. Kush është? A i nje? Je Broha edhe na i ma vozë. A të pëlqejnë? Po, janë shumë qefti bukur. Po. Tjetër? Tjetër Remzi Osmani edhe Spenjo këtë burën. Po, Burisaj, Halili. Po, Halili. A të pëlqejnë? Po, po, është Ili Estradës. është Bilbel mu i me thonë. Gjika me Elita, a Elita? Elitën. Ndoko qëftë ma sarkastik, qëftë ma që e kuptan njëni tjetërin, që kanë kimi ma të mirë, dhe që bojnë e që njëni tjetërin për para ma shumë. Kush është? A, këte janë të kukan tri qifte. Po, tri qifte. Që tu është Ledri me Sarën. Sarën, po. Lumin për një, këtë qikën se një. Okay. Edhe Davidin për një, po këtë gjallin së një. DJ Geek. Ledrin edhe Sarën. Pse? Pëlqejnë ma shumë. Pëlqejnë ma shumë. Po, pëlqejnë ma shumë. Ledrit janë ngojë muzikën ma tepër. Edhe Sarën më doko që kemi. Ajtë për morëm e që ta që. Greta edhe Lyric Hallsan. Po. Cilin e kështë zgjete? Lumin, prap. Lumin, pëse? Po. Se dim, pëlqejnë ma shumë. Qike pa e mirë? Kush janë? A po i njene? Ermoli. Me e gruane tjarë janën? Do me thonë kjoj qift ju pëqanë më shumë. Pse? Do i pasla. Ermoli... Vlove jam e ko Ermoli jam. Për qatë arsye? Për qatë arsye. Po mi e ka ndoha që të bëllë mi. E para është Ledri me Sarën. E dyta është Dafina. Edhe DJ Vic. Atëherë unë s'po marrë shumë kohë të zgjedhë Ledrin edhe Sarën. Pse? Se janë, edhe pse edhe Dafina është open mind, po edhe të dy si qifta janë shumë open mind, janë shumë cute, po. Gjiko. Po. Edhe Lirikol. Bërna të nalën. Pse? Paj, më belqenë të dhe janë talentun, i shkën, së dhe mos që e kanë profesionit tyre, okay. Janë për njëjë tjetër. Nuk për një. A t'ja të regojmë dhe kamerës? Është Gjiko, Reper, edhe gruaja e ti, Elita. Këtë Gjiko në kom një, se jamën, po se fotografi nuk e një. Okay. Janë edhe disa fotoat, nëzirim shpejt? Disa tjera. Po, disa tjera. Kjo është Ermoli me grunë e vetë, po? Arjona. Arjona, po. Edhe një e kemi. Edhe një. Po. Po. Këto s'pi një. Është Reperi Lyric Hallsan edhe Grejsa gruaja e ti. Grejsa. Prej tre këtyre qifteve, cilin e kështë zgjedhte? Po, me të thotë drejtën, kjo Gjiko i ka kongë të matë mira. Për që ato, të pëlqen më shumë. Po.